pas edicionit të parë që solli eksperiencën e valsit, muzikës dhe performancave artistike, më 12 prill organizohet edicioni i dytë i Ballos Vieneze në Tiranë. Më pak se 10 ditë përpara natës kur do të realizohet ky event pikërisht në Pallatin e Kongreseve, çifti i balerinëve, Enata Hoxha dhe Gerd Vaso, mbajtën klasë të hapur valsi në sheshin Skënderbej. Qindra qytetarë të rastësishëm, por edhe kurioz, u bën pjesë e magjisë së krijuar në shesh, pse jo edhe për të mësuar disa hapa më shumë për të zotëruar skenën në mbrëmjen e Ballos Vieneze. Është hera e dytë po në shesh. Mua më duket një iniciativë shumë e bukur sepse të rinjt janë mësuar gjithmonë të jenë drejt rrymës sa më moderne, ndërsa në rastin konkret po i sjellim sa më afër klasikës, valsit vienez. Unë mendoj që është mjaft e bukur dhe mjaft e dobishme që të rinjt, pse jo, edhe njerëzit më të mëdhenj në moshë, të cilët kalojnë këtu të provojnë dhe të kërcejnë valsin. Dhe jo pa shkak neve japim edhe të themi një mini leksion të vogël, të disa hapave bazë. Në fakt, Gerti, do na tregoni pak çfarë risie vjen në këtë edicion të dytë ndryshe nga viti i kaluar? Risi, mund të themi që është po i njëjta gjë, po me numra të ndryshëm koreografik. Kuptohet, të ftuarit në datën 12 në Pallatin e Kongreseve janë të ftuar të tjerë, përveç unë dhe Enada që vazhdojmë të jemi edhe në këtë vit të dytë, vetëm se ndryshojnë koreografi dhe sjellim diçka të re dhe krejt ndryshe. Përveç koreografisë mendoj që edhe kauza është krejt e re. Organizatorja e këtij eventi, Rafaela Rica, zbulon programin e 12 prillit, por edhe kauzën e këtij edicioni të dytë të Ballos Vieneze në Tiranë. Pas edicionit të parë që ishte tepër i suksesshëm vitin që shkoi në prill të vitit që shkoi, menduam që ta kthejmë në një traditë organizimin e kësaj balloje në Shqipëri. Sigurisht nuk do ishte e mundur pa mbështetjen e ambasadës austriake dhe Advantage Austria dhe kompania me cilën unë po punoj, jemi gjithë për implementimin e eventit. Kemi ndarë kategoritë, ka mundësi dhe hapësira që të marrin pjesë dhe student. Ky eveniment është edhe në mbështetje të një kauze shumë të rëndësishme të fondacionit You Are a Sunflower. Më shumë se 400 ballo organizohen çdo vit në Vienë, ndërsa Shqipëria e mirëpret këtë event për të dytën herë, për të zhndërruar në një traditë, si edhe për të manifestuar miqësinë shqiptaro-austriake.